Pse? Na mu përna komune me kesh të mditën. Pse? Me qesh të mditën nuk më vjen, po... U, edhe mu më vjen, me ty. Ti në rregull e dy s'ti e dy. Po, nashta as mu s'vjen, po me ty po. Po, mu nuk më vjen me qesh me ty shumë. Se kam një muhabet se pritën dhe dritën. Dalë të shirë. Se kam një muhabet serioz shumë me juve. E kam me ju fansat e Kingit, e Gjestit. Ashtu. E dëgjoj me vëmendje këta. E kam për juve. Nuk u ngopët duke sharë atë çupë. Egli, nuk u ngopët e? Nuk u ngopët fare duke sharë? Ajo kështu, ajo ashtu, ka hyrë të sulmoj Gjestin. Sikur ta ndajmë dysh Gjestin. Është për ndarë dysh Gjestin. Gjesti mori Loredana këtu e iku, e mori si thes patate këtu ja. Pse ta ndajmë dyshe? Pse ta sulmoj çunin ajo? Pse ta sulmoj çunin ajo? Ku t'ja fshihë ato emocionet ajo? Mua në që e ndikum që këtu janë, apo juven? E do, e do, po le që bën si fyçk, si fyçk bën, gjoja se do, e do, e po do, ka filluar të lexoj veten, e do me karar, gjella me kripë, kripa me karar i thë muhabetit.